Kushdo që ka prekur në dignitetin e njeriut, kushdo që ka prekur, që ka dhunuar individin, kushdo që ka prekur, dhunuar lirin e tjetit dhe jetin e tjetit, duhet të paraqitet, të shfaqet, ndryshe shoqëria nuk shlirohet. Dhe këta padyshim që nuk mund të kishin, nuk mund të kishin hapur rrugën e dosjeve, sepse në radhë parë ishin dosjet e, ku janë dosjet e Sali Berishës? Po pyesim sot. Ka të dhëna se Sali Berisha është një prej agentëve më të mëdhenj që ka Rusia në Shqipëri. Ka të dhëna dhe janë të vërteta të pamohshme se Sali Berisha ka persekutuar njerëz. Ka të dhëna se Sali Berisha ka bërë autopsinë e gruas së Mehmet Çeut. E ka bërë autopsinë dhe ka fshehur gjithë vërtetën. Derisa e ka quar në varrën e Zejmen. Ka të vërteta tragjike për këta njerëz. Dhe në këtë tragjizëm shumë të madh, si nuk paska të drejtë që ky popull, këta njerëz që udhëhiqen, që shtypen, që ndriçohen, që ekonomizohen, ku ta diun se çfarë bëhen nga udhëhesit e tyre, të mos dinë të vërtetën për udhëhesin.